Kap. Me kërkes majorancës për të drejtuar Komisionit Venecias, që ka dhe kushtetue se hedhë posh këtë kërkes. Dëgjoj. Unë për para se tisha në politikë, kam qenë në sistemin e drejtësisë, edhe qytetarë, si dhe ju edhe kush doni. Më kujtohet, edhe për para vitit 2005, që pavarësisht, pavarësisht që ishte që qorin, i thorin me të Marga Vdia, më juristët dhe kryetarët e gjykatës kushtetuese në atë kohë, nuk kujtohet pak emri, gjithmonë gjykata kushtetuese ka qenë konsoliduar. Dhe kishe një respekt, edhe që i vite fre. Vetëm është tani? Tani, për fatë mirë, të tre vendimet, jo se na vinë në përshtatë, harrojët e pjesë. Po harrojë, se kanë fare të dojmë, sepse ligji nuk bëhet më propozitë për dashin, apo për depozitë, por ligji bëhet për shoqërinë, për të funksionuar një vend, kaqë, një sociale të shtetit. Edhe, pra ne kërkoj gjithmonë që të ngrenë lartësinë e duhur ato dhe bën mirë në këto tre vendime. A këtë edhe në profesionet e lira? Profesionet e lira. Tani, mu nuk të konë se më kanë konflikt interesi. Por jo sepse bashkëshortja ime notere, litutit ligjore. Por ato e bën. Po tishe, unë mund të shikoj dhe në prismi që kanë interesat të vetë, të arve tyre të vetë, sepse nesë dhishin avokate, dhishin e kështë. Pse e kërkoj majoranca gjykatës kushtetuese të aqoj qështjen e gjatëshkës, mandatin e gjatëshkës në komisionin e Venecias? Tani këtu, nuk të tha gjykatë kushtetuese, e ka thonë parlamenti, e kërkuj gjykatë kushtetuese. Majoranca, pa parlamenti, po. Po gjykatë kushtetuese thot, zotëri thot, ta kam dhonë një herë vendimin. Dhe e tha dhe në Amerikët, është pa imaginu që mësë respektohet vendimi gjykatë kushtetuese. Pik, vendimi gjykatë kushtetuese është kushtetut. është kushtetut me kushtetut. është dyteru që të respektohet. To e majtë një vit në përcërtarë. A kuptën që farë ndohë këtu? Të sfidosh vendimit e gjykatë kushtetuese. Edhe sa i dy Berisha që shuhej, që shuhej, që i thonin, që akuzonin që njeri kundë drejtësisë, në respektohet në institucionet drejtësisë, i respektohet vendimi gjykatë kushtetuese të Markës Vdija që në atë kohë një për një. Një për një. Po tani çfarë ndodh? Do të qëndrojë opozita kërkesës saj, duke marrë parasysh që mandati i zonjës Gjashka përfundon të shpejti apo jo? Po, dëgjoj. Ato rregën për ta bërë këtë lloj dhe ta bëjnë, a kupton? Po rëndësishme ka që e drejta mjal del edhe vendoset, pavarësisht që do të thuash nuk ka kohë akoma sepse mandati përfundon kur del lista e re, zgjedhjet e reja të ato që mund të jetë mund mos jetë dhe mund të jetë në listë dhe prapë i rrezot i bie ka konfliktin e interesit që i bie pa për të shmërin. Kështu që unë mendoj dhe gjykoj që gjykata parlamenti prapë do duhet shumë shpejt ta marrë në shqyrtim procedurën siç e ka përcaktuar, por dikush thelbi i është kjo mëndë që kur të gjenë në antikushtëshmëri, në pavitërimin në shkeljet kushtetutës, kjo do të thresi menjës bla bla blaja që bënë kryeministri, kryetarja e kuvendit, deputetet e majorantës, që të kuptojnë që ore, kur është gabim, është gabim. Do të ketë reflektim? Reflektim. Do të ketë? Jo duhet, a do të ketë? Unë nuk besa që do ketë. Sepse shikoj njërës të cilët janë të dhunuar, mos harroj që dhe nga ne ka njërës të cilët, që lepihen, banë, o është të mërshme, këmë shetson, për unë, gjithmonë, ore jetë ty, për të kryer detyren, jo si dash, mori, ore nuk jetë për qenë për familjen të atë, jetë ty si deputet, i parlamentit Shqipëris, i qytetarëve shqiptar, edhe për të bërë ligjet mira, edhe për të bërë gjithë shka për të shëqëri, Tani të shikon si po sjellin për punën e kodit zgjedhor, shikon të çahilesh bëjnë. Po vjen për kodin zgjedhor, po ta sjellin ta pa mënyrë të njëjtshme. Që s'ka ndonjëherë ndryshimet për kodin zgjedhor në mënyrë të njëjtshme. Unë kam qenë në ndryshimet kushtetuese të 1 prillit 2008-ën, pavarësisht që po shpejt e shpejt. Në farë mënyrë bëjnë të ditura qendrimet e veta. Pra, ne mendojmë po jo, janë kështu. Ato kanë qenë. Po jo, s'ka ardhur asnjëherë ndryshimet në kodin zgjedhor. Historikisht, që nga 91-shi e mbrapa janë bërë me konsensus, ka padur debatë, nuk e arritur konsensus, po s'ka narë asnjëherë parlament. Po duke e cikur po i matë pulsin opozitës, për parë se ku është. O i lirë, nuk ka narë asnjëherë, o i lirë të vinë këtë mënyrë një aqë, ti e di që si ke votat, ose mund të bërë.